Mirë mbrëma të nderuar shikues, po takohemi bashkë edhe sonte në studion e RTK-s. Jemi në ditën e dytë të fushatës zgjedhore për balotazhin e 14 nëntorit dhe ftesa është gjithmonë për të dy kundër kandidatët. Edhe sonte na mungon kryetari aktual i komunës së Shtimës, zotri Naim Ismaili, i cili nuk është përgjigjur pozitivisht ftesës së RTK-s për të pasur një përballje me kandidatin e lëvizjes vetëvendosje, i cili në zgjedhjet e 17 tetorit doli i pari. Dhe këtu është zotri Qemaj Laliu. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjetë. Pse mendon që nuk ka ardhur zoti Ismaili në këtë karikën këndej? Unë mendoj se është shumë e thjeshtë, ai nuk mund të përballet me keqeverisjen dhe me skandalet e tij 21 vjeçare në komunën e Shtimës. Dhe në pamundësi, me një pamundësi të tilla, ai ka zgjedhur të ikë nga dritat e studioveku thohen gjërat hapur dhe të zhytet në errësirë duke u marrur me shantazhe, me friksim, me premtime boshe të rrejshme, po edhe me blerje të votës në mënyrë të ndryshme. Kjo është kogja akuzë, zotri Aliu, dhe besoj që për një akuzë të tillë duhet të keni kogja shumë fakte të argumentuara që ti dërgoni në prokurori, sepse nëse blehet vota është vepër penale. Besoj që do të ketë edhe të tilla, po do të shohim ditëve në vazhdim. Ditëve në vazhdim. Por këto akuzat e juaja kanë pasur gjithmonë argumente në përballje në debatet e tjera? Mendoni që ka pasur nivel të komunikimit edhe diskutimit me kundër kandidatin? Ju e dini, ne kemi qenë të dy këtu dhe e mbani mend aso kohë që unë asnjë gjë nuk kam thënë pa pas një dokument nga mbrapa. Mbas debatit parë që kam pas, qytetari i komunës tonë ka kriju një besim në mua dhe me thënë të drejtën jam pasbo si një zyrë avokatie dhe dosja me argumenta të shkruara dhe të dokumentuara në zyrën time i ngjan një dosje të një gjykate të lartë. Dhe aty kanë qenë të gjitha kundër argumentat që e nxirrnin jo mirë para publikut, zotin Ismaili, dhe për këtë arsye ai normal që e ka pas pamundur ballafaqimin tutje. Po, zotri Ismaili është që një kohë të gjatë në qeverisjen e komunës Shtimës dhe përveç argumenteve që thuani që ju i keni, ai ka një numër kujtat më të votave. Është interesant që nuk është pritur ndoshta që ju të jeni i pari, ai i dytit, paktë në bazë të sondazheve nëse i referohemi. Pra, ju jeni me 5.964 vota, apo në përqindje 45.29%. Regjia, nëse i ke statistikat, lutem të jenë më të qarta dhe për publikun. Ndërsa Partia Demokratike e Kosovës dhe zotri Ismaili ka 5.865 vota dhe 44.54% që i bije 101 vot keni më shumë, zotri Aliu. Po. Në fakt, ato sondazhet që i thosht ai në studio, ato kanë qenë kështu në ajër, sepse asnjëherë s'ka pas sondazhe të tilla. Sondazhi real ka qenë entuziazmi i qytetarëve kudo që kemi shkuar dhe kudo që i kemi takuar. Dhe ju kujtohet nëse mbani mend që unë ju kam thënë që sondazhi real është entuziazmi i popullit dhe ajo që po shoh, dhe unë bashkë me ekipën time dhe me bashkëaktivistët tonë kemi pritur që në raundin e parë të fitojmë pa balotazh. Dhe realisht kjo ka qenë meritore sikur të ndodhte, sepse mbas një keqeverisje 21 vjeçare dhe një lënje të pasdore dhe të një ngjecje që e ka komuna e Shtimës nën qeverisjen e këtij zotëriu, nuk kam merituar as kaq. Megjithatë, pse s'ndodhi? Pse nuk i bindet edhe shumë qytetarë tjerë? Po thoni që nuk keni prit as balotazh. Por janë 5.865 qytetarë të Shtimës, të cilët ja kanë besuar komunën zotri Ismailit. E vërtetë është që kur jeni në pushtet për 21 vitesh, domthonë ke disa struktura me cilat punon, menaxhon, po edhe instrumentalizon, e frikson, vepron në teren, krijon një lidhje klienteliste me qytetarin dhe me familjet, dhe pastaj edhe propaganda dhe goditjet që ishin e që vazhdojnë tjenë edhe më të ashpra tani, krijonin një ide edhe një iluzion tek popullata atje, sikur ai do të fiton të pa balotazh.
Dhe kjo është bërë shumë e thjesht, tani që ne dolim të paret, ku ndrejt një makinerie të tërë me krejt ato elementet që i thash, dhe tashmë shumica e qytetarëve e kanë, si më thëmë, përfiturimin e të parit, dhe ne mendojmë që, jo vetëm që mendojmë, po këta po e shohë çdo ditë që entuziazmi i ndryshimit në komunën e Shtimes dhe i fitores tonë është pothuajse i konsoliduar dhe fitoren që e kemi fillu me 17 tetor, bashkarisht me qytetarin e Shtimes dhe ta vullosim me 14 nëntor dhe dhe të vazhdojmë tutje me projekte tona që janë edhe të konkrete edhe të mirëfillta, kemi edhe një ekip të mirë dhe kemi edhe vullnetin e qytetarëve për të na ndihmuar, po kemi vullnetin e qeverisë qendrore për të na mbështetur me projekte konkrete. Vullneti i qeverisë qendrore, zoti Aliu, do të ishte mirë të ishte në çdo komunë, sepse është qeveri e Kosovës, nuk është vetëm e kandidatëve për kryetar të komunave që vinë për lëvizjes vendosje, sepse edhe për këtë kam një pyetje, po para se të vazhdoj, dua të ndalem ende të statistikat, sepse ju në asamble komunale, zoti Aliu, keni 8 vende, jam sakt? Po. Kemi 8 vende. 8 vende. Dhe 10 i ka Partia Demokratike e Kosovës. Për në këtë kalkulim, për qeverisur ju, ose nëse zgjedheni me 14 nëntor, ju duhet koalicion, sepse është e pa mundur në asamblejt kesh këtë numër të ulseve. Kam pa një postim, ku njëherë u bëm e dije që e keni një koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila në përqindje është 1340 vota, apo 10.18% është zotëri zeqiri. Por, më pas, nuk kuptuam që anë ndodhi me koalicionin. Ideja është që në Komunën e Shtimes është puna e thjeshtë, sepse për 21 vite Meral ka qenë i vetëmi subjekt dhe i vetëmi kandidat, dhe shumica të gjitha subjektet tjera politike nuk kanë pas qasje në vëndë në qeverisje, dhe tashmë që jemi në balotazh dhe subjektet tjera nuk janë, dhe mund, pjesë e garës, e kemi një farë uniteti, një farë vullneti, që të gjithë bashkarisht, të gjithë qytetarët, pavarësisht se cila subjekte i përkasin, jemi unik në idenë që ky pushtet, që ka këtë qeverisur dhe që është i stërzgjatur, të ndryshoj. Dhe të gjithë jemi të unifikuar për rreth kandidatit që në këtë rast jam unë, dhe pastaj do të ulemi edhe do të shohim se si janë rregullat e demokracisë. Normal që vetë vota e qytetarit për asamblen komunale na dikton që ne të ulemi edhe me subjekte tjera politike që kanë përfaqësues të tyre në asamblen komunale që ta bëjmë qeverisin. Po më thoni që nuk ka një nënshkrim koalicioni, por ka një besim. Po. Është ky koalicion heshti apo çfarë? Para se gjithash është një dakordim, është një mirëkuptim, është një vullnet i secilit qytetar, secilit subjekt politik përveç kandidatit që besoj që është i vetëm dhe nuk e përfaqëson as subjektin e tij politik. Jo, jo, ka 5865 votues, ata i përfaqëson. Zgjedhjet ishin Un po ta them me sinqeritetin më të madh, këtë do ta shihni edhe me datën 14 nëntor, që un ju bëj thirrje me këtë rast të gjithë qytetarët e komunës Shtimes pa dallim ngjyrimeve të tyre partijake, madje ju bëj thirrje siç u kam bërë edhe hera të tjera, që edhe antarëve të Partisë Demokratike, sepse zotëriu përveç që e ka kap peng Komunën e Shtimes përmes një pushteti abuziv, aje ka kop peng edhe vetë Partinë Demokratike të Kosovës në Shtime, për dëkën Dega në Shtime, dhe unë mendoj që me votën kundë promeje, me 14 nëntor, qlirohet jo vetëm qeverisa në Komunën e Shtimes, po qlirohet edhe Partia Demokratike një nga një kapës. Ajo është kandidat i Partisë Demokratike të Kosovës, i propozuar nga strukturat, ka përkrajen e PDK-s, ashtu si që keni ju të lëvizjes vendendosje. Por cili do tjetë rezultati është interesant, ashojmë me 14 nëntor, por e fundit, zotëri Aliu, mund të ketë një koalicion pas zgjedhor, po më thoni. Nëse do të zgjedheni ju kryetar, përshka këtë asambles, mund të keni një diskutim me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Po, deri tani, Lidha Demokratike e Kosovës ka dy asambles, dy përfaqësues në asamblen komunale, dhe AKR-ja e ka një. Me gjithatë, me sa kemi dëgjuar, kanë shkuar në rinumërim disa kuti në komunën tonë për shkak të
keshëmbrimit që është vëritur dhe ankesave dhe të shohim në fund se si do mbyllet ky rezultat. Po që kjo na si më thon, na bën të ulemi bashkë dhe të, si më thon, të formojmë institucionet tona, qeverisë lokale dhe pastaj të vazhdojmë me programin ton, cilin e kemi thënë dhe do ta themi në vazhdim. Te kjo përkrahja, kam pa një përkrahje shumë të madhe të lëvizjes vendosje për ju, e natyrshme kjo, jeni prej asaj partije, po një përkrahje shumë të madhe dhe të ministrave, edhe të kryeministrit që ishte në shtime, por të ministrave dhe ju, me se cilin ministr, keni listuar një sër premtimesh të bazuara në ministri. Pse kjo, zotri Aliu? Tashti, zonja gazetare... e prita këtu, kështu po më thrasin edhe në rrugë nga debati i parë që kemi pas. Këto janë konfidencat tona dhe normal këtu jemi zyrtarisht. Në radhë të parë, unë jam aktivist i lëvizjes vendosje që nga fillimi i themelimit lëvizjes. Jam themelus, bashkë themelus i Komitetit Shëndetësisë, ku kam kontribu vazhdimisht deri tani aty. Jam edhe themelus i Degës, i qendrës së lëvizjes vendosje në shtime, dhe normalisht që me të gjithë, duke fillu nga kryeministri edhe gjithë ministrat dhe gjithë struktura e vetë vendosjes, unë i kam përveç bashkë aktivisti dhe kam miq në kohë. Po kjo nuk do me thënë kjo që është arsyeja kryesore, po arsyeja kryesore jonë është programi im. Dhe kur ti ke program dhe ke projekte konkrete, normal që predispozita për të uzotuar që do të mbështesin ato programe është normale. Për kunder kandidatit tim që dëmëhonë qarkullon ato premtimit e ti boshë që asë njëherë nuk i realizon dhe nuk ka asë një premtim konkret. Po, nuk besoj që qeveria, pavarësisht se kush do të zgjidhë kryetari shtimës, do ta bojkotonte shtimin për shkak të vijës partijake. Asu nuk mendoj që do ta bojkotoj, po ministria nuk e di çfarë programi dhe çfarë plani ka, domthonë qeverisja komunale. Deri sot ti nuk shkon dhe nuk aplikon, nuk kanë se si të vinë dhe të të pyesin. Për shembull, mbrëm e kishim në vizitë ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, zotin Hajrolla Çeku, dhe më tha një gjë që më erdhi keq për qytetarët e komunës shtimës. Më tha që kanë fonde dhe kanë mundësi për subvencionimin e terreneve sportive dhe infrastrukturës sportive, dhe tha, me keqardhe ju them, po për këto 8 muaj që jam në këtë detyrë, asnjëherë kryetari i komunës tuaj nuk ka qenë për asnjë projekt. Kështu që s'ka se si ministri në këtë rast shkoi dhe t'i thotë, zotri, a kena i projekt? Vetë kryetari i komunës e ka për detyrë të shkoj edhe të aplikoj për projektet që ka ai në planin e tij. A flasim për projektet e zotit Aliut? Patjetër. Po nisim me ndoshta për shkak se përmende sportin edhe kulturën, e përmende zotri Çeku. E kam pa në programin tuaj që do ta bëni funksionalizimin e plot të sallës sportive, të refishim i fondeve për gjitha klubet sportive nga rreth 30.000 euro që është tani në 100.000 euro, kogja investim. Investim stadiumin qëndror klubit futbolistik Vjosa, ndërtimin e një stadiumin ndimës tërvitor, themelimin e klubit basketbolit, fusha sportive në fshatra e qytete, rithemelimi klubeve sportive, edhe do të punojmë gosht për me nëzit bizneset me finansu klubet sportive. Si do të bëni këta prej 30.000 në 100.000, do të realiu? Me qëfar bugjeti, ku do t'i merë një fondet? Shikoni, kjo është plëtsisht e mundur, plotësisht e mundur, sepse ne do të kemi prioritetet tonë në sferat të ndryshme. Ne do të kemi, është edhe grandi 4 qeveritar që ka qeveria Kurti, në të cilin përveç grandave, dhe man, sasisë e parave që sot janë të destinuara për investimit kapitale, ne mund t'ja shtojmë dikon, janë 2.2 dhe 2.4 milion euro që bën investimi kapitalin komunën e shtimes, dhe unë kam foli dhe me Ministrin e Financave që ky grandi 4 ka dikon bi 60 milion euro për të gjitha komunët, dhe vetëm komunën e shtimes mund t'i takoj dikon bi 1 milion euro. Dhe kemi mundësi nga i grand të marrim më shumë para. Për 100.000 euro për klube sportive, sa klube sportive ka shtimja? Si do t'jen këto 100.000 euro për vit? Shikoni, deri tani qeverisja aktuale subvencione për sportin në total i ka dhenë vetëm 33-34.000 euro për të gjitha klubet. Duke fillu nga klubi futbolistik
Vjosa, e deri te klubet e karates dhe klubi i boksit. E këto janë të pamjaftueshme, këto janë çesharake, janë Po, ku do të marrim të tjera që ti mjaftojnë për këto klube? Unë do ta kem problem vetëm ndoshta vitin e parë, sepse kemi është buxhet që është aprovuar nga qeverisja në ikje dhe rialokimi është e vështirë, nuk mund të bësh më shumë se sa 30% të rialokimit të buxhetit. Pastaj kemi edhe informacione që komuna Shtimes ka borxhe dhe kjo praktika e kryetarit në ikje për asfaltimin e rrugëve brenda natës dhe për praktikat e tij të babzitura për efekte elektoral mund na vëjnë në vështirësi financiare, përndryshe mbas vitit të parë ne do të kemi të gjitha mundësitë edhe ta buxhetojmë vetë çdo sektor, po edhe të kërkojmë fonde më shumë. Pra, këtë refishimi fondeve nuk mund ndodh vitin e parë, mund ndodh vitin e dytë. Sepse do të flasim kështu pak më qartë për t'i treguar qytetarëve Shtimës se çfarë duhet presim. Keni thënë ndërtimin e një stadiumi ndihmës stërvitor. Ku ky stadiumi, sa e ka kostën zotëri Aliu, kur e mendoni që do ta realizoni? Tashti është aktualisht është stadiumi i klubit futbolistik Vjosa, po i cili ka shumë mangësi, ka shumë mungesa, është vetëm njëra anë e stadiumit e ndërtuar për publikun. Ka hapësira dëmonë në munges të zhveshtoreve, të zyrave të administratës, të banjove. E kuptoj. Dhe ky biles ne dje diskutuam edhe me ministrin dhe me përfaqësues të klubeve. Aty ka qenë një projekt që është premtuar në vitin 2019, një projekt që stadiumi i klubit futbollistik Vjosa do bëhej sikurse ai i Lipjanit, do të bëhej një stadium modern, po sot e kësoj dite nuk dihet pse nuk është bërë asnjëherë. Dhe ta dim si do ta bëni ju këtë ndimsin. Dhe edhe ai stadium që është, ai është në vullnetin e disa biznesmenëve dhe qytetarëve të nderuar të komunës së Shtimes, përndryshe qeverisja komunale nuk ka investuar asnjë cent në atë stadium. Ne përmes ministrisë, nëse normal fondet e qeverisë lokale nuk na lejojnë të kemi edhe investime kaq të mëdha kapitale, po kjo mundsohet nga Ministria e Sporteve dhe ne kemi planin konkret se si do duke stadiumi dhe mendojmë që me rreth një kosto e 240.000 euro ne mund ta mbyllim dhe ta bëjmë modern stadiumin aktual. Ne do ta ndërtojmë edhe në një stadium shoqëruas që mund të kushtojë nga 60 deri në 80.000 euro, i cili i shërben klubit futbollistik Vjosa, po edhe kategorive të tjera si juniorët dhe gjysmë juniorë. Mirë, këto para si duket do të vinë nga qeveria, pra Ministria e Kulturës. Po, kështu është premtimi. Për ky është zotimi i ministrit, sepse na tha që ne kemi funde që janë të dedikuara, domthonë subvencione për infrastrukturën e komunave, po fatkeqësisht deri tani nuk ka pas asnjë aplikim për këtë. Në kulturë keni thënë që do të ketë aktivizim plot qendrës kulturës, riaktivizimi i ansamblit Dita, krijimi i korit qytetit, konservimi i eksponatëve muzeut të Shtimës dhe themelimi i muzeut memorjes. Këto të parat edhe duken të realizueshme sepse janë më të lehta. Ky themelimi i muzeut memorjes, si e keni menduar zgjidhjen? Atëherë ju i përmendët, i përmendët që jeta kulturore dhe artistike në komunën e Shtimës fatkeqësisht e varfër. Ju e dini që komuna e Shtimës ka dhënë personalitete të mirënjohura të artit dhe të kulturës dhe në komunën tonë edhe në vitet e 60-ta dhe 70-ta ka pas shtëpi kulture, ka pas kinema, ka pas teatro, shfaqje teatrale që kanë ardhur nga Prishtina për të shfaqur, po përmend dy emra, profesor Fadil Hysaj, i ndjeri profesor Fare Hysaj dhe shumë artistë të merituar të artit dhe të mënë personalitetit të artit dhe të kulturës. Dhe fatkeqësisht, sot jeta kulturore dhe artistike në komunën e Shtimes është shumë e varfër. Është një qendër e kulturës që është ndërtu së voni, mas një 18 vitesh qeverisjen nga kundër kandidatë e imë dhe kryetarin e ikje, dhe akoma nuk është funksionale. Ajo më shumë shërben për mbledhje komemorative dhe për aktivitete politike, se sot që ka një kalendar të pasur të aktiviteteve
kulturore dhe artistike. Këtë do ta funksionalizoni? Ne do ta funksionalizojmë, ne do ta hartojmë kalendarin kulturor dhe artistik, vjetor, dhe aty do të ketë edhe shfaqje teatrale, aty do të ketë edhe shfaqje të filmit, do të mundohemi që përmes artistëve, aktorëve edhe regjisorëve që mund të... Muzeu i Memorjes? Muzeu i Memorjes, ju e dini që në komunën e Shtimes është fshati Reçak dhe masakra e fshatit Reçak ka qenë një nga masakrat. Aty dhe Aludova, po si keni menduar këtë temi? Më barbare të pushtetit serb, dhe pa dyshim që në fshatin Reçak do të krijohet Muzeu i Memorjes me të gjitha dokumentet, fotografit dhe të gjithë dokumentacionin që kemi për atë ngjarje të tmerrshme që ka ndodhur në atë kohë. Po, mund të ishte edhe një vend i vizituar në kuptimin për të mos harruar atë që kanë përjetuar, por e mendoni në një shtëpi, e mendoni në një... Si e mendoni këtë themelimin, për këtë po pyes? Unë e përmenda masakrën e Reçakut që ka qenë një nga ngjarjet më të tmerrshme në gjithë Kosovën, po ndoshta edhe në Evropën e pas luftës dytë botërore. Mirë po, ne jemi edhe komunë që kemi qenë zonë luftë dhe ndëmonë ngjarjet e tila të torturës, të vrasjeve, të krimeve. Si e gjithë Kosova, Zoti Aliu, po si do të themelohet ky Muzeu i Memorjes? Do të ketë një lokacion? Po, ne mendojmë, do të bisedojmë me artistët dhe me historianet e komunës Shtimes. Mund të themelojmë në kompleksin memorial të masakrës së Reçakut, do të mund të jetë një objekt që do ndërtohet aty, ose për shembull është stacioni policor, ish stacioni policor i komunës Shtimes, që sepse tani është një stacion i ri, dhe një nga idetë që kemi diskutuar me ekspertët tonë, mund të jetë edhe stacioni, ish stacioni policisë, në një vend ku janë torturuar brez pas brezi shqiptarët dhe aty kanë ndodhur domethënë tortura të rënda dhe për mendimin ton mund të jetë edhe aty. A kalojmë në arsim, Zoti Aliu? Si objekt, po patjetër. Kalojmë në arsim. Në arsim e kam pa edhe në debatin që kemi pasur të bashkë, edhe në atë që ke prezantuar gjithandej depolitizimin e sistemit arsimor e menaxherial e ekipikën kryesore sa i përket arsimit. Meritokraci në punësim, që besoj lidhet me këtë të parën, digitalizimi shkollave, 50 bursa për studentët nga 24 që janë aktualisht, ndërtimi 2 qerdhave të reja, dhe 3 paga jubilare dhe 3 përcjellëse për stafin që pensionohet, transport për nxënësit. Depolitizim në kuptimin e largimit gjithë drejtorave që janë në Shtime, duke i thënë që jeni me zotëri Ismailin dhe tani erdha unë, apo si do ta bëni këtë? Atëherë të falenderoj për pyetjen, sepse pushteti në ikje po bën një propagandë kundër meje, duke thënë që duke i frustruar dhe duke i friksuar qytetarët nga ata që janë në skemat sociale deri te mjekët e arsimtarët, me idenë që unë, kur të vi në pushtet, do t'i heqë të gjithë ata nga puna. Unë ju drejtohem, sot çdo qytetarin komunën e Shtimes, që vetëm 10 persona do heqën nga puna mbas arrjes time në pushtet. Ata 10 persona janë Naim Ismaili me 9 drejtorat e ti në komunën e Shtimes. Të gjithë të tjerët do të vazhdojnë të punojnë, madje do të punojnë të lirë, pa u kërcënuar, pa u frustruar, pa u përcjellur, pa u shantazhuar siç ka ndodhur deri tani. Ata do bëjnë punën e tyre në mënyrë profesionale dhe në mënyrë ligjore dhe pa asnjë pengesë nga përkundrazi, të mbështetur fuqishëm nga qeverisja komunale. Atëherë depolitizimi është urgjencë në komunën e Shtimes sepse politizimi është thellë në sistemin arsimor në këtë rast për cilin po flasim, duke menaxhuar sistemin arsimor me drejtorë që janë anëtarë të partive politike. Do të ndroni këta drejtorë nëse kanë performancë mirë, Zoti Aliu? Ne do të shpallim konkurset për menaxhimin e të gjitha shkollave dhe aty... Edhe aty ku ka drejtor me kontratë ende do t'i shpallni konkurset apo do të pritni? Ne mas pari do t'i rishikojmë kontratat e drejtorëve që janë, sepse ne fakti që shumë 90% të tyre janë antarët të Partisë Demokratike që sot mbojnë... Po, a i dje që ata nuk janë profesorët mirë, nuk janë menaxhues të mirë shkollave, sepse janë në Partinë Demokratike? Jo, nuk janë menaxhues të mirë. Po, flasë për kriteret, për meritokracinë, ekip pikë të dytë të arsimit. Pa tjetër që meritokracia, po ne kemi informacione të sakta që shumica për tyre janë të emruar aty në shkelje të gjdo regulli, dhe në shkelje të gjdo regulli të konkursit, vetëm për faktin që janë antarë
partisë dhe sidomos shok të familjes së tij. Dhe ne do të rishikojmë aty ku ka, ku janë emëruar në bazë të kritereve që i ka parashikuar ligji. Ata do të vazhdojnë normal derisa ti s'ka doj kontrata. Në të kundërt do të rihapen konkurset. Sa kushton një bursë, sepse keni thënë 54, zotë Jalimi? Një bursë normalisht kushton 600 euro në vit. Dhe do të arrisni këtë çmimin apo vetëm numrin e... Jo, ne do të arrisim si fillim numrin. Po, e kam një informacion që vitin e fundit nga 600 euro e ka ullë në 500 euro shumën e bursave dhe ato bursa asnjëherë nuk kanë shku në adresën e saktë dhe si pas meritave, si pas notës mesatare dhe si pas profesioneve që janë më të rralla, po janë, zakonisht janë dhënë për fëmijët e pushtetarëve. Ju edhe keni këto mundësinë të thoni këto, pavarësisht që unë nuk mund të bëj një kërkim për momentin, sepse këtë e ka lejuar kundër kandidatit, të cilin e kemi ftuar në këtë studio për të përballur me juve, për të treguar arsyen 500 apo të tjera. Këto ja kam thënë edhe përballë dhe kam edhe dokumentin që mund edhe ta shfaq prapë. Po, keni thënë dy qerve të reja, ku zot Realiu këto, keni gjetë lokacionin ku janë të nevojshme dy qerve në shtëpi? Në fakt un kam thënë 2 deri në 4 qerve të reja. Dhe deri në 2 deri në 4 qerve. Kush ndryshon çmimin? Un mendoj që në fund mandatit jo që do t'i bëj 4 qerve, por do t'i bëj 5 qerve. Sepse e kam pa që vetëm... Ka që kam printuar kandidatët të Shtimës. Vetëm jo, se ka nevoj, ti ishte bindur që ka nevoj. Në komunën e Shtimës, në komunën e Shtimës, realisht është vetëm një qerdhe. Është një qerdhe tjetër që ka 6 muaj që është përgatitur për të vënë në dispozicion, edhe sot e kësoj dite e mban mbyllur. Pse? Edhe motivi është shumë banal. Motivi është i tillë që për 20 vendet punës ju ka premtu dikun 60-70 punëtorve dhe në këtë mënyrë i mban peng 60-70 familje për t'ia dhënë votën derisa të mbyllet cikli i votimeve. Pastaj e rihap. Përndryshe, për këtë motiv banal, sot e kësaj dite shumë nëna e baballarë që janë prind të ri detyrohen të, si më thon, t'i mbajnë fëmijët në shtëpi dhe nuk kanë ku t'i dërgojnë. Qerdhja e dytë unë i bëj thirrje që tani që nesër është urgjencë të funksionalizohet qerdhja e dytë. Unë për katër qerdhjet e tjera kam menduar mi ndërtu në katër fshatrat më të mëdha të komunës së Shtimës. Në projekt buxhetin që pritet të miratohet në qeverinë Kurti, unë kam pa që qeveria i ka akorduar fondet për 50 qerdhe në territorin e Republikës së Kosovës. Dhe duke ditë që Shtimi është një nga qytetet, nga 34 komunat e Republikës së Kosovës, madje kam folur edhe me Ministrinë e Arsimit, minimumi një nga këto i takon territorit të komunës tonë. Kështu që një do ta keni nga qeveria, po më thoni. Me këtë dinamik, për çdo vit nëse akordohen fonde për 50 qerdhe, për çdo vit minimumi një do bëhet. Po, dhe lokacionet i keni pa, thatë në katër fshatra, është e mundshme, prona, të tjera çështje? Ne mendojmë që për qerdhe nuk ka nevojë me investu shumë para. Unë kam jetuar disa vite edhe në Gjermani dhe ka mundësi që nëse nuk kemi fonde për ndërtu nga fillimi deri në fund në qerdhe, kemi mundësi të shfrytëzojmë hapësira ose anekse të shkollave fillore. Sepse ju e dini që numri i popullsisë në gjithë territorin e Kosovës, po edhe në Shtime, po bie dhe numri i nxënësave po bie. Dhe kemi hapësirat mjaftueshme edhe shkollore ku mund të adaptohet domthonjë një pjesë si qerdhe në kuadër të shkollave fillore. Megjithatë unë mendoj që ne do të kemi fondet mjaftueshme edhe nga qeverisja lokale dhe qendrore për të bërë më shumë se sa 4 qerdhe. Dhe do t'ju mbajmë për fjalë zotë Jaliu, se janë kohë premtime. Patjetër. Edhe është pak vështirë me tregu mas ne pse s'janë realizuar. Sepse për atë po bëj pyetje më konkrete që dihet edhe kosto edhe këto të tjera për shkak që qytetari sot kërkon kogja shumë përgjegjësi në atë që thuhet edhe në media por edhe në takimet që i keni me qytetarët, transport për nxënësit, nuk kupton kjo transport për nxënësit. Çdo gjë që them zonja gazetare e kam të menduar mirë, e kam kalkuluar dhe kjo është diçka që i përgjigjet nevojave që ka territori i komunës Shtimës, diçka që ndoshta është dashur të bëhet me kohë, po fatkeqësisht
edhe pse ka qenë 21 vite në qeveri, se nuk i ka bërë këto gjë. Transport? Tash, transporti me ligjin mbi vetë qeverisën lokale. Në sferën e arsimit, qeverisa lokale e ka për detyrë që nëse fëmijëve nga klasa parë deri në klasën e 5 nuk ka mundësi më ofru shërbime shkollore më afër se sa 2 kilometra nga shtëpia ku jetojnë, e ka për obligim që ta kryj transportin deri te shkolla. Kështu e kanë gjitha komunat dhe? Kështu që unë do ta respektoj pikë për pikë ligjin mbi arsimin. E din sa të kushton me buxhet komunës? Nuk, e përballueshme? Është e përballueshme, sepse në secilin fshat, po besoj edhe në 2-3 lagje të qytetit mund një person me një fugon, domthon kombi bus mund ta kryj këtë shërbim. Kjo ndodh në të gjitha qytetet e mëdha ku kam jetuar. Ndalemi pak te qyteti, te shtimja, te urbanizmi. Shesh modern në qendër. Po. Unaze vogël e qytetit, unaze madhe e qytetit, rregullimi shtratit lumit, minimum 100 deri në 200 metra çdo vit në të dy anët e lumit. Po. Trafik urban modern, rregullimin e parkut pishave, qendra rekreative rreth tij, ndriçim, pastrim dhe mbrojtje. Parking publik midis stacionit policisë me shkollën profesionale. Si zot ja liu? Tashti sa kushtojnë këto projekte? Në fakt, un kam një projekt që e kemi ndonë në tre faza, në tre grupe. Ato që e kemi quajtur pjesa e nevoja bazike, e kemi thënë edhe në debatin para prak, që fatkecisht në komunën e Shtimes, në shumicën e teritorit të komunës Shtimes, mungojnë elementet bazike, që është uji i pishëm për familje dhe ambisrit, është munges e kanalizimit në nbi 70% të teritorit, edhe aty ku ekziston është, po thoj se jo funksional dhe derdhët në lumë, diçka që është jashtë çdo kondite, dhe ndriçimi edhe trotuaret, po edhe rrugët dytësore dhe tretësore, diçka që bën në prag fushate, tani që jemi duke e transmetuar këtë emision, po të kishit shku me një kamerë, një nga rrugicat ose nga oborët e shtëpive në komunën Shtimes, është duke u asfaltuar për të marrë votat e asaj familje ose asaj lagje. Ky është mentaliteti i çoroditur i kryetarit në ikje. Ne do t'i bëjmë gjërat me plan, domthon faza por është nevojat bazike. Uji, kanalizimi, ndriçimi, trotuaret dhe rrugët dytësore dhe tretësore. Pjesa tjetër e kemi quajtur shtimja urbane. Kjo është ato që i kam thënë emisionin e kaluar, teorikisht që dukeshin kështu si teorira. Unë sot i kam të gjitha të ilustruara, madje i kam edhe në video që do t'i shfash në media sociale po edhe në media televizive. Është unaza e madhe e qytetit që lidh të gjitha lagjet e qytetit, po edhe ofron fshatrat për rreth, dhe kështu në këtë mënyrë krijohet një sistem urban modern. E kemi me të verdh, e kemi unazën e vogël të qytetit. Në mes e kemi sheshin e qytetit dhe kemi shtratin modern të lumit Shtimjane. Unë mund ta ilustroj, më thënë, me disa nga këto pamjet që kam këtu. Ky është sheshi. Sheshi sepse qytet pa shesh nuk ka. Po, unë do të pyes se si do të bëhet ky sheshi, sa kushton kjo unaza, si është e mundur shpërnsimi, se në fotografi duken bukur. Ky është sheshi i Shtimes që do bëhet në hapësiren e objektit të kuvendit komunal që gjendet aktualisht. Është objekti komunës që para 30 vitesh është ndërtuar në hapësiren ku aktualisht është, po ai objekt ka vetëm 30 vite garancion, sepse ka qenë montazh. Dhe ne si qytet e kemi, si më thonë, të detyrueshëm ndërtimin e një objekti komune të re. Dhe këtu në vend të komunës që është aktualisht do bëhet sheshi, do bëhet edhe shetitorja përballë dhe ne do ta bëjmë shpërnguljen e entit special që është në Shtime, që është mbi pronë komunale, atë do ta zhvendosim në një hapësirë tjetër ku është pronë komunale. Për këtë i kam folur dhe i kam, si më thon zotimit, dhe nga ministritë përgjithëse që është Ministria e Arsimit e Mirëqenies Sociale dhe Ministria e Shëndetësisë, dhe në atë hapësirë ne do të ndërtojmë komunën e Shtimes, si shifet këtu.
Komuna e Shtimës dhe gjykata e Shtimës që do ta themelojmë, sepse me atë numër banorë që kemi ne, ka kohë që e kemi plotësuar kriterin e themelimit të degës së gjykatës së Ferizajit në Shtimë. Është kjo detyrë e kryetarit komunës për të premtuar sa do të themelohet gjykata? Patjetër, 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 sepse kryetari i komunës në ingerencat e tij është aty për t'u ofruar shërbime cilësore qytetarëve dhe një nga shërbimet, si më thonë, jetike, është edhe shërbimet e gjykatës. Po, edhe e keni premtuar autostradën Dule-Shtime Banu, e cila nuk është puna e kryetarit komunës, është e Ministrisë së Infrastrukturës së Aliut. Ky projekt që prezantova tani, kemi kalkuluar që është dukon 20 milion euro. Dhe më thonë që neve na duhet po thuaj se për çdo vit mi investu nga 5 milion euro investimi kapitale. Dhe sa i keni investime kapitale në bugjetin e komunës? Aktualisht deri në vitet, për 2-3 vitet e fundit që po flasim, janë 2.2 deri 2.4 milion euro investime kapitale. Dhe 5 milion euro të shkojnë vetëm këta? Mirë po, thash është edhe grondi 4-të qeveritar, plus që ne kemi zotime që në qovë se do të kemi projektet mirë fillta, projekte konkrete, ne do të financohemi nga qeveria qëndrore. Sa i përket tre që i kam quajtur grupin e tret, ose ato që i kemi quajtur projekte madhore infrastrukturore, është autostrada Dule-Shtime Banu. Pse keni premtu këtë? Nuk është se kam premtuar unë. Unë kam biseduar me Ministrin e Infrastrukturës dhe me Kryeministrin, dhe ata më kanë premtuar, më kanë premtuar, po më kanë thënë, më kanë njoftuar, që një nga tre si me thonë, projektet madhore infrastrukturore të qeverisë aktuale, qeverisë Kurti, përveç lidhjes së qytetit të Prizrenit me qytetin e Tetovës, është edhe lidhja e autostradës Ibrahim Himrëgova, në këtë rast përmes aksit Dule-Shtime Banu. Është projekt i qeverisë, dhe kushdo që do të jetë kryetar do të bëhet në nivelin e qeverisë, dhe është projekt i politikës qendrore, zotëria. Un jam zotuar që un si kryetar mbas datës 14 do të kushton ky 20 milion sheshi modern qendër Unoaza e vogël, Unoaza e madhe, si me shpronësim, si bien këto Unoaza, bien në prona të qytetarëve, qytetarëve të Shtimës, si e keni menduar shpronësimin, sa zgjat procesi, për sa do të bëhet kjo? Un mendoj që brenda mandatit të parë ne mund të bëjmë shumicën e Unoazës së vogël, po mendoj me bën në total Unoazën e vogël, sepse aty mungojnë edhe 2-3 rrugë, thjesht është vizioni, të kesh vizion, sepse mund të lidhe në 2-3 rrugë dhe mund të krijohet ajo që e prezentova si Unoazë e vogël. Unoaza e madhe është dikun 60% e territorit të komunës Shtimës, është si aks, po ajo është aks i demolum dhe duhet të, ndoshta edhe të po thuj se të rindërtohet nga fillimi, dhe një 40% të këti cikli të kësoj Unoazës të madhe, të cilin e kam projektuar këtu me ekspertët tonë të fushës, mund të bëhet me Unoaza e madhe e qytetit është kompetencë. Qatë mandatit sot, se sa vitës të alju? Ne këtë projekte kemi quajtur Shtime Urbane 2021-2028. Do më thonë janë dy mandati. Po, ose 2030. Kjo është përfytyrimi jonë ne se si e shofim Shtimin në vitin 2030. Nuk do të thotë që do të bëhen brenda mandatit parë, ne do të angazhohemi maksimalisht që të gjejmë donator, qoftë grande qeveritare, qoftë... Pra i synoni dy mandatet? Grande të huaja, jo, unë nuk synoj. Unë synoj mandatin e parë, dhe pastaj nëse puna ime vlerësohet e tilë që qytetari e vlerëson për të madhën mandatin. Shtimi ka problem kështu me ndru qeverinë, sepse është gjatë me PDK-n, do shtë të falë dhoni në ata. Unë s'kam asë një dëshirë të njajë në asë një mënyrë qeverisës për aprake. Por i synoni dy mandatet, apo më shumë? Unë do t'i hedhë, si me thënë, themelin e një projekti që e Shtimin e bën urbane, dhe pastaj nuk ka fare problem nëse do jem unë, nëse do jetë dikush tjetër, ose nga subjekti im, ose nga subjekte tjera, që ta vazhdoj këtë punën të projekt. Zhvillimi ekonomik, zotri Aliu, keni thënë dy zona të reja ekonomike, të lutëm më trego ku këto dy zona, keni thënë treg modern, infrastruktur për turizëm malor, panajir vjetor, zyre posashme për thithje të investimeve të huaja.
Ku këto dy zona të reja ekonomike, atër, që keni mendu në shtime? Një nga projektet tona madhore, harruam të apërmendim, është edhe si më thonë, ristrukturimi, edhe ribërja edhe njëherë e memorialit masakrës Reçakut, sepse është largë dignitetit të asaj ngjarje, ai që është aktualisht, dhe ne do të mundohemi që këtë projekt të bëjmë me një konkurs ndërkombëtar dhe të jetë një projekt dinitoz, ashtu që ajo ngjarje të jetë një pilgrimazh për çdo shqiptar në këmbë botës, po pse jo edhe për ndërkombëtarët. Sa i përket zhvillimit ekonomik, ne kemi një zonë ekonomike që me problemet e saj, me ndërtimin në një transparencë jo të mjaftueshme, megjithatë ajo është ajo që është. Ne do të mundohemi edhe ato që mungojnë në zonën e parë të plotësohen aspekti infrastrukturor. Qeverisja aktuale e premton zonën e dytë, po aty akoma nuk është themeluar asnjë biznes dhe ka shumë paqartësi, të cilat ne me ardhen time në krye të qeverisës komunale ne do ta marrim dhe ta shohim se ku ka deri ku ka shku puna. Dhe nëse është shkuar brenda rregullave dhe si më thon ligjeve, ne mund ta funksionalizojmë. Megjithatë unë e kam në projekt krijimin e një zone ekonomike që shkon nga shtimja në drejtim të qytetit Lipjanit, sepse aty pothuajse edhe tani ka të përqendruar shumë biznese dhe si më thon ajo zonë e meriton me pas një zonë biznesi të mirëfill. Si dhe një zonë që e kemi quajtur zonë biznesi për të rinjt, që mund të jetë një zonë ku mund të vendosen këto bizneset e shërbimeve që janë të reja, si që është innovation dhe outsources. Infrastruktur për turizëm malor, infrastruktur në kuptimin e rrugve, kanalizimit, ujit, edhe këto projekte që duhet investime, edhe që duhet kogja shumë fondes dhe tjetë. Komuna Shtimes e ka një relief fantastik, është natyrë shumë e bukur, Komuna Shtimes shtrijet. Zdo komunë, si gjithë Kosova, Kosova është e bukur, por si të shkojmë diri të ajë vendi, edhe ku ke mendu me investun? Kosova është shumë e bukur, po shtime jonë është shumë e vërtet e bukur, dhe juftoj të vini edhe të shqipni edhe të eksploroni edhe në kamera. Edhe kemi qenë në shtime. Edhe si teritor shtrijet në 50% të sipërfaqës në fshatrat që quen fshatrat e rafshit, që është tokë buke, tokë bujtësore, ndërsa 50% është në fshatrat malore. Pra ndaj është një kombinim shumë i bukur i relievit. Dhe në fshatrat malore, ne mendojmë që të dërgojmë infrastrukturën e nevojshme, si që në rrugët, ndryqimi, energjia elektrike, po edhe trotuaret, në mënyrë që atje të ketë perspektivë edhe të ketë hapësirë për të investu bizneset. Kur këtë zotë jalin, në cilin, dy vjeqarin e partë, mandatit partë, dy vjeqarin e dytë? Ne jemi edhe komunë që kemi shumë mërgat dhe kemi shumë, si me thonë, dashamirë. E kam po edhe këtë thirjen për mërgatën, zotë jalin. Po, ju keni drejtuar shpesh diasporës. Ne mendojmë që një aset shumë i mirë është mërgata për të investu në këto zona. Kjo edhe për ta zhvillu ekonominë e komunës Shtimes, po edhe për ta stopu shpopullimin e fshatrave malore. Dhe duhet i bëtë atyre një klime mirë për të bërë biznes. Atyre do t'ju ofrojmë infrastrukturën nevojshme dhe ata mendojmë që pjesën e blektoris, bujtësis, po edhe hotelleris mund të ndërtojnë dhe ne si komunë mund të kemi dëmonë. Shpejt në bujtësi, zotja Lirë, se shkuan 20 minuta, shpejt në bujtësi, krijimin e drejtorisë bujtësis. Te votat e diasporës. Do të apes, e kam 5 minuta dhe fundit për këtë qështjene. Nga 75 vota, 66 vota kanë qenë të diasporës për mua, 4 për kryetarin e IKE dhe 5 për kryetarin e kandidatin e LDK-s. LDK-s, po. Që që i falenderoj diasporës dhe eftoj prap që të vijë dhe pra për kratë. Këtë thirjen. Krimi drejtorisë bujtësis, rritje subvencioneve 15 herë ma shumë. E vërtet, ne do të ju kemi thënë edhe paraprakisht që në komunën Shtimes është një anomalie madhe që edhe pse 50% e teritorit është tokë bujtësore dhe një nga veprimtarit kryesore të ekonomive familjare është bujtësia. Kjo qeverisje në IKE e ka shujt drejtorinë e bujtësis, kjo të regonë që s'ka pas prioritet fare bujtësin, dhe realisht
si subvencione për bujqësin janë dhënë dikon nga 18 deri në 28.000 euro në vit. Edhe ato subvencione asnjëherë nuk kanë shkuar në adresën e duhur, nuk kanë shkuar te bujku ose blegtori i Mirëfillit, po janë shpërndarë për 15 herë më shumë. Ne çfarë premtim zot Jaliu? Ne e kemi llogarit 15 herë më shumë. Kishte shumë projekte kapitale, ku ne kemi llogarit 15 herë më shumë me një shifër që ka qenë 15.000 euro në 4 vitet e fundit, një nga vitet. Dhe ne do të shkojmë në 430 deri në 450.000 euro, sepse bujqësia mendojmë. Ku më i marr këto ka qenë? Mendojmë ne do të aplikojmë për sepse ajo ndodhet në gjitha komunat tjera, Ministria e Bujqësisë është në gjitha komunat tjera. Ne do ta krijojmë një ekip. Një ekip në kuadër të ekonomisë dhe zhvillimit, e cila ekip do të aplikoj për fonde dhe grande edhe qeveritare, po sidomos për fonde ndërkombëtare. Dhe në bujqësi është një nga dikasteret në të cilat fondet ndërkombëtare, domthonë, investojnë me lehtësi. Thjesht mjafton të kish projekt konkret dhe financime të vinë nga pas. Po. E kam një pyetje. Në një koalicion të mundshëm, sepse më tha që nuk ndodhi para, është vetëm një besim ndoshta i votuesve të LDK-s, ose ne e kemi trajtuar në këtë studio që shpesh është edhe koalicioni fsheft. Nuk e di se si kjo dhe të kalkulohet me vota, por cila drejtori, zot Jaliu, i keni të pa negociushme me atë që do të bëni koalicion pas nëse zgjedhemi? Këtë t'jeni të bindur që nuk e kemi menduar asni. Se keni menduar? Ja. Do më thënë, nuk e diçka shumë për zemë, që nuk do t'ja besoje partisë tjetër. Ajo do tjetë... Se me duva këtë inspektoriatet. Ajo do tjetë me një moment të dytë. Diçka nëse... Tashti që po ma bën pyetjen, po e mendoj. Drejtoria për shembull e shëndetësisë do të jetë një nga pasionet e mia, sepse jeni mjek me profesion. Dhe un do të mundohem që sistemin primar shëndetësor në komunën e Shtimes ta bëj model për të gjitha. 50-50 gra burra në drejtori, zoti Ali, ashtu ke premtuar. Pa diskutim. Biles, nëse kemi kuadrat mirëfillta, un jam shumë i predispozuar me shkuat dhe me lart. Mirë shumë. Edhe këtë do ta mbaj mend, nëse do ta fitosh gare. Po tani, edhe diçka, deshta mi falenderoj të gjithë kolegët e mi mjek që janë të komunës së Shtimes dhe që punojnë në klinikat më të mirënjohura të Gjermanisë dhe të Francës, nga doktor Ilaz Hysa, te doktor Fari Beçaj, Enver Ademi, doktor Metur Shorolli. Do t'i dhënohet dikush, mos nis me emra. Doktor Nasser Beça. Gjithë doktorët i përshëndesim edhe të shihim. Doktor Afrimi, doktor Shpendi. Se me këto lëvizjet e mia i bëj problem edhe kamermanit në studio. Jo, janë kolegë të mi të nderuar me të cilët kanë punuar një kohë në Gjermani dhe të cilët më kanë ofruar krejt eksperiencën e tyre, gatishmërinë e tyre për ta ndërtuar sidomos sektorin e shëndetësisë. Unë i falenderoj publikisht dhe do të jemi bashkëpunëtor në ndërtimin e sistemit shëndetësor në komunën e Shtimes, ashtu siç nuk e ka pa askush deri tani. A ke diçka që mund t'i thuash që e ke bërë mirë zotëri Ismaili për këto vite qeverisje? Fatkeqësisht jo. Asgjë hiç? Fatkeqësisht jo. Nuk kemi një dikaster që ne mund themi që këtu është bukur. Dhe për çfarë do të mbahet? Do doja të kishte diçka të tillë, po realisht nuk. Për cilin projekt kapital do të mbahej me zot Realiu? Unë mendoj që do të mbahem mend. E kam fjalën kështu, ju do të realizoni pjesë programit juaj, po në çdo komunë se që kemi një projekt që ja lëjmë këtë emrin e kryetarit. E kemi dhe në Prishtinë, edhe në Prizren, edhe në Gjakov. Ju për çfarë? Unë do të mundohem të rikthej vlerat në arsim, në shëndetësi, në kulturë, në artë dhe në sport. Po kre projekt kapital jo, nuk e keni menduar më shumë në aspektin e politikave. Ndërsa projekti që prezentova, projekti im infrastrukturor, është realisht, është besimi im, është ëndra ime, është satisfaksioni im. Dhe nësë unë këti projekti i besoj, edhe qeni të bindur që e përjetoj, e jetoj, edhe me zi pres, me dashurin matë madhe, 14 nëntorin që popullë im i komunës time në Shtime me madhon besimin dhe me ma leju, si me thonë, bashkarisht unë në balë, po dhe të gjithë ekspertët tjerë, me realizu dhe me implementu këtë program të cilin e kam edhe në ndërë dhe dëshirë dhe qëllim. Të rëjë suksese
të uroj suksese, ashtu si që uroj suksese dhe kundër kandidatit, pavarësisht që sot nuk na erdhi në studion e RTK-s. Unë falenderoj, zoti Aliu, do të shihemi edhe do ta shohim rezultatin. Edhe unë ju falenderoj shumë, edhe për ftesën e parë dhe për të dytën, dhe do të jem sa herë që ju të më ftoni. Shumë faleminderit. Dashamirë emisionit tuaj. Ndërsa ne do të jemi këtu për të pritur dhe për të sjellur, thënë të drejtën, se menjëherë pas zoti Aliu do të jetë në këtë studio kandidati për kryetar të komunës së Gjiloanit, zoti Alban Hyseni nga Lëvizja Vetëvendosje. Dhe nuk e kemi kandidatin ose kryetarin aktual, zotëri Lutfi Haziri, por do t'jemi këtu për ta shpalosur programin me njerë pas pak minutash në studion e RTK-s.